internet në lërë të nësikus, në kërë të sot me ndo ndalem të kë muaj shtator, të kë bashkimi sindikatat për marat të Sipëris, të kë status i minatorve që është folur, flitet, dhe nuk e dim se që ndodhë, të kë planet që ka bashkimi sindikatat për marat të Sipëris, e cila për rritë së vërtet, s'ka qëtë pionerja, e parë, e kësaj demokracie që neve gëzojmë sot. Kam në studio, presidente, bashkimi sindikatat për marat të Sipëris, do t'im zim kalaj. Mishtë e mërë në studio. Unë do të afiloj nga ajo që nga dhe më shumë. Nuk të kuptojnë do njerëzit të zotë i këzim pa minatorët, pa thënë dy lafe për ta. Pyetja është e drejtë, më ndoj se... Sepse, disa njerëz kanë dalë, kanë folë këtë verë, këtë behar, për minatorët, të cilët nuk kanë lidhje, të cilët janë edhe manipulatorë, dhe sa tia i njeri u që ke qenë nën tokë për të situar drejtë minatorët. Mendoj se këtë përgjigje për minatorët do të ishte mirë ta jepte qeveria. Në çka të cila po duhet të prononcohet për minatorët dhe jo të shtynte miratimin e kërkesës së tyre në kalendar drejt. Ose po të përfituar nga individ veçantë të cilët identifikojnë veten si kryetar të sindikatës së minatorëve të Shqipërisë, pa pas asnjë lidhje, asnjë antarësi, asnjë kontratë kolektive dhe pa zhvilluar asnjë strukturë organizative me qëllim që ato të kenë identitetin e të profesionistëve minatorë të Shqipërisë. Do të gjikoj që kjo ka qenë goditja e parë e qëllimshme. Absolutisht e qëllimshme, që është munduar që strukturat veçanta të ekzekutivit dhe për politikës të organizojnë këtë që të ketë sa më shumë individ të cilët do të kërkojnë këtë kërkesë legjitime të minatorëve, e cila përfundimisht dhe tani nuk ka hapësirë për të realizuar. Por, ne jemi të vendosur në realizimin e saj dhe këtë e ka treguar koha dhe realizimin që kemi bërë gjatë gjithë 25 vjetëve në industrinë minerare shqiptare. Që ka treguar që e vetëm një sindikat e cila ka përfaqësuar interesat dhe në momentet vështira, shumë të vështira që kanë kaluar minatorët punëtorë, punonjësit në tokës që rezultati reformave agresive të ekonomisë tregut që është ndërmarrë, ka qenë sindikata minatorëve, e cila ka bërë të mundur lehtësimin e situatës ekonomike të tyre, në familjet e tyre, dhe që ata sot psyret e pensionat të cilët i marrin dhe ato individ të cilët dalin në këtë drejtim, që s'duhet përqendrohen tek ato. Jo, nuk do bëjmë themin e përgjithshëm me ata. Nuk dua të identifikoj, domethënë, sindikata minatorë me individ veçantë të cilët duan të përfitojnë, por do i bëj apel qeverisë që do të realizoj atë kërkesë legjitime që kanë minatorët shqiptarë. Sepse po ta marrësh historikisht, në kohën kur ne kemi punuar më njëherë, unë merrja rrogën 7000 lekë. Nga këto 7000 lekë ishte barabartë me strukturat e ishte në migraturës së lartë. Në migraturës së lartë. Dhe pensionin që edhe si oficer i aviacionit që kam qenë, ku kam dalë oficeri i merrja 6900 lekë. Do të thotë që minatorë shqiptarë kanë qenë të barabartë në forcët ajrore, të asaj kohë, dhe me nënusët. Kjo e kanë përfituar minatorët e Bulgarisë, e kanë përfituar minatorët e shteteve europianëve dhe minatorët e vendeve tjera të Balkanit. Jo vetëm ka ardhur koha, po ka kaluar koha e realizimit kësaj kërkese legjitimit minatorëve. Dhe e vejnë emrin status, apo e mërtes tjetër, kjo neve nuk të intereson. E nësishme është që të merem parasysh ato kërkesa që ne kemi paraqitë qeverisë shqiptare dhe që qeveria shqiptare pa tjetër duhet i marrë në konsiderat. Nuk është problemi, zoti Bedo, se neve do të organizohemi dhe do të dalmi në protest. Nuk është qëllimi të dalmi. Nuk është qëllimi, sepse Shqipëria sot qëndron në një këmbë në ajër. Këmbën tjetër e ka të kalëzuar. Dakord? Dhe për këmbën kumështetet ka nevojë për një patërisë tjetër të mbahet. Në qovë se ne tani do të dalim edhe... Jo, nuk e thash atë. Do lurim rrugve, apo presi që ne djegim Tiranën, apo djegim vendet e tjera, më kuptove, kjo nuk është zgjedhje. Mendoj se ka ardhë koha, me qenë se neve dhe politika shqiptarë dhe vetë qytetarë shqiptarë, për të ndënë bashkimin e Europian, do të hypë si Europian në Europë. Kjo është mendimi jam. A ka këtë bindje qeveria shqiptare që për të ndënë, për të bërë avtare deri bashkimit Europian, për të hapur dialogun me sindikatat, dhe për të realizuar të kërkesë legjitime? Nëse po, është qeveria që i duhet shqiptarët dhe për cilën shqiptarët kanë votuar. Nëse jo, atëherë nuk është kjo qeveri që realizon aspiratat jo vetëm të minatorëve shqiptarë, por edhe të qytetarëve shqiptarë. Sepse s'është vetëm problemi i këtyre minatorëve. Të problemi është i gjithë qytetarëve shqiptarë, sepse mendoj se nuk mund të ketë vend në Ballkan
apo në çdo kontinent tjetër të ketë pensione kaq të ulë sa shmerë në Shqipëri. Por ama, kjo të gjë nuk e ka ndosë sindikata. Sindikata nuk është ekzekutivi shqiptar. Sindikata është konstatuse dhe kërkuese për të realizuar këto probleme. Dhe ty zotëri që të kemi vuajtur në krye të qeverisë shqiptare, dhe qeveria shqiptare ka për detyrë të dëgjoj kërkesat e qytetarëve dhe ato që janë të drejta dhe mundshme për të realizuar, do t'i realizoj. Dhe më shpresin momente kyçe që i kalon Shqipëria, fushatat elektorale, apo votimet që t'i ndërmarrin këtë hapa. Sepse e mira mbahet mend, ndaç bëhet para votimit, ndaç bëhet mbas votimit. Dakord? Dhe minatorë shqiptarë kanë shumë të drejtë kërkesën e tyre legjitime për ta marrë këtë status që duan ato, sepse unë personalisht dhe Kongresi i Sindikatës Minatorëve ka qenë kundër emërtesës së status, sepse ndodh si puna e naftarëve, të cilët jo vetëm që nuk përfituan gjë, por statusi nuk përmban as rrogën bazë që kanë pas marrë në vendin e punës. Në shtanë kemi kërkuar 368.000 lekë pensionin e minatorëve, të barabartë me forcën ajrore të helikës, jo të gjuhës, unitarëve dhe të netuesave, për cilën qeveria shqiptare ka për detyrim ta bëjë atë. Por kjo shumë lekë që kemi kërkuar ne, nuk është për gjithë punonjësit e nën tokës. Sepse nuk mund të marrë i barabartë shinashtruesi, apo punëtori i pastrimit galerisë, apo vogalinisti i barabartë me punëtorin e ballit, apo me punëtorin cili ka qenë në xhakun e qemirit, apo në dukshën e shemë e skramit, apo në dishantërit e bakrit, në kuptove, që ka kryer punët më të rrezikshme, ka lënë jetën, dhe të mësarëm se ka kaluar shifrën 500 të këtë dëndorë me vdekje. Unë kam kërkuar ballavaqim me këtë do që tjetë nga kreve e ekzekutive shqiptarë në një studi televizive, ku të duhet ato. Për të përbalë me dokumentacionin e aksidenteve me vdekje, dhe është aksidenteve me vdekje cilët të kanë kaluar numërin 500 të regon se ka qenë dhe vazhdojnë të mbetit profesionin me rrezikshëm. Asë në tërtimi, asë aviacioni, asë në nujësat, me gjithë respektin që kam për ta, për kolegët e mi. Më në një për diskutushme, dhe e kanë merituar pension. Qo forcët ajore, qo forcët në nusët të Shqipërisë. Ka drejtësile që ne të këtërim një përgjigje minatorve që kjo punë zidhet, apo statusi, ju nuk përhem statusi, pensioni merituar i minatorve. Tani, unë së mund të them, nuk mund të rri pa të deklaruar që qeveria ka tentuar njësa herë të mbledhje grupet të cilët janë grupet e interesit për këtë problem. Për të shmangur selmi dhe problem. Dëgjohet, kthehet mbrapsh. Kjo është një lojë e cila kërkon kuptove zgjatjen e kohës, unë kuptove deri në kalendat greke. Në qa si shtyria e gjyqeve të Strasburgu, që shtyri gjyqe... Kjo të regon që pashkët janë largë. Pashkët janë largë. Kështu që qeveria duhet jetë e vëmendshme ndaj kësaj kërkese, sepse ne jemi të gatshëm që pavarësisht çfarë deklarova unë më sipër që i duam problemet në zgjidhje paqësore dhe megjithmend i duam nëpërmjet dialogut, unë kuptove, dhe të mundësive që i ka qeveria, që i ka plotësisht mundshme, në kuptove, sepse vetëm një natë e korrupsionit që bëhet në protokollat shqiptare, mjafton të ipën për një vit pensionet e minatorëve shqiptare. Se definicion mund t'i bëjnë qeverisë shqiptare, dhe kur të dhejtë që nga kryeministri, deri ke ministrat përgjegjës, mund t'ullën të avërinë në studios, në kuptove, jo, nuk u lënë me ty ata këtu, ata krijojnë njerëz artificial, organizata fantazm, sindikata fantazm. Tani unë nuk jam për të ulur për të vërë në xhamin përpara. Çfarë? Unë kuptova, unë jam për të ulur se çam ulur me gjithë kryeministrat. Jam ulur me Aleksandër Meksin, jam ulur me Sali Berishën, jam ulur me Padri Majkon, jam ulur me Ilir Mertën, me gjithë kryeministrat që ka pas Shqipëria. Kështu që mendoj se është vetëm në nderin e kryeministrit nëse ulet me përfaqësuesin legjitim të sindikatës minatorëve të Shqipërisë. Për të zënë zgjidhje këtë problemi. Dhe ne jemi të gatshëm për të nënshkruar kompromisin në vërshëm, në mënyrë që kërkesa legjitime e minatorëve shqiptarë të marrë fund një herë për gjithmonë. Ata do të marrin atë që meritojnë. Sepse kanë lënë jetën e tyre dhe ka minatorë me 11 të cilët s'kan dalë nga galeria e Tiranës. Dhe vazhdojnë edhe sot që kanë qenë dhe si dihet sikur i kanë kofte. Edhe sot që profesionistë. Dakor. Unë po t'jap një shembull. Unë ka bërë me ministra brënda në minja. Dhe kanë kaluar gjimës në të bankut, i thëmë në kagrinës kërëshore, dhe kanë ndaluar. Dhe shkojmë më të ty, më ka thënë, mu s'kanë qëllu frontët dhe punës, si këmë thënë. Do të shkojmë këtë frontët dhe punës, më këtëve. Si kur të mjapin, thënë miliona, unë thënë nuk punën këtu, dhe është këthurë nga galeria ka dalë mërsh. Tani unë për të regoj një aspekt shumë vogël, më këpëta për e. Jo për neve që kemi ka 18 vjetë që kemi punuar atje me tre tune, duke në zjarë që mjërë, kemi qikë shokët e vrarë nga galeria. Dhe dali kush det për balë nesh,
nuktave për të argumentuar neve sepse në takon këtë projekt status që kemi dorësuar. Dhe në bazë në argumentimeve tona që vërje shqiptare du të marri vendimin. Në kuptove dhe të më shërëllatën në parlament në kuptove për të kaluar topën njëri tjetin politika shqiptare pa grupët parlamentare për të meret në probleme socialet në gatorve dhe qytetarve shqiptare. Kjo është ajo. Ne gjukëm në ndjekëm në dinamik që është në parlamentit. Sepse aty shikëm digjit që miratorën dhe për botën e punës. Por, ne jemi taf, të organizohemi, jo të dalim me 50 veta, me 20 veta. Sepse ajo degradon kërkesën e sindikatës miratorëve. Edhe jep edhe medjes akses për të gjikuar me drejt, në kuptove se ku shqeken këta që e kërkokën këte privilegjë në thojza që e kërkën në kuptove dhe bëka mirë që e mërjezë që e jipka, sepse 20 vetë dalim në të. Në kuptove, ne jemi gjenë të nëzirëm 10.000 veta nga industrija minarë e në tokës në protest. Në një protestë. Dakord? Por dim të bëjmë, e di shumë një kërministri, se ne di të bëjmë shumë një protestën. E dim të bëjmë bashkë mija, sa pastaj është edituruar, më kuptove, imponuar nga protestën, më të mori vendimit që për të realizuar të që ka kemi kërkuar ne. Në shdo dhe qëmë, aje nuk do të qëmë vetë në drejate. Aje në takimit më tjetë, ka të reguar një predispozicion për realizim. Ku është? Kjo të regon që e bukur që janë larkë data pashme. Su që? Dita Bajramit është larkë. Dakord? Pra ne unë i bëjthjeri gjithë minatorëve shqiptarë të shtëngohen rrëthë sindikatës minatorëve Shqipëris për të marë përsi për të tjërën historike të kongresit për të realizuar këtë bërë në mandatit së të qeveria. Kini shpeshtuar mardhënit me ILO, ndryshe nga herët e tjera, ata kanë që të pranisim, kanë testuar problemet shqiptare, i kanë shënuar, që kanë do? Mendoj se ka edhe gjërat mira që në bërë Shqipëri, në lidhje me ligjet e botës punës. Por kanë qenë sindikatët në rolën e tyre, në funksionën e tyre kryesorë, të cilat kanë parandaluar ligjet agresive që kanë ndërmarë parlamentet shqiptare, apo politika shqiptare kundër botës punës. Dhe ne kemi bërë të mundur që me prezencën tonë, me mendimin tonë, dhe me forcën tonë, kemi bërë të mundur në gutove që këto ligjet të miratohen në favor të qytetarëve, të punonjësve dhe shqiptarë dhe sindikatëve shqiptarë, dhe kjo nuk është e pagët. Kjo është një fitore shumë e madhe për punonjësit e Shqipërisë, të cilët për shumë arsye nuk janë të informuar në këtë problem dhe dihet se Shqipëri se për çfarë informohet, sepse mediat shqiptare, me gjithë respektin që i kam për to, merren vetëm me probleme që e çton sot në mëngjes, nuk e thon nesër në darkë, me problemet e goditjes ndaj sindikatave. Nuk kuptoj, s'do të harrojmë gjë e politikës shqiptare. Ndashta personalizoi historinë, ndashta mos ta personalizoi, jam detyruar ta pranoj. Dy herë Bashkimi i Sindikatave Pambarë Shqiptare dhe Sindikata Minatorëve të Shqipërisë, më kuptove, kanë bërë të mundën kuptove fitoren e demokracisë së Shqipërisë. Për tretën herë nuk e kemi ne për detyrë. Për tretën herë ta zgjidhin forcat politike ndërmjet tyre. Për t'i dhënë popullit shqiptar atë që është aspiruar në vitin 1990 dhe në vitin 1990. Dhe të mos rrahen gjoksin, më kuptove se kush do dalë i pari, kush ka qenë vetori i 90-s dhe kush nuk ka qenë vetori i 90-s. E rëndësishme është që demokracia të jetë demokracia e vërtetë në Shqipëri. Duke qenë demokracia e vërtetë në Shqipëri, kemi zbatimin e ligjeve. Duke zbatuar ligjet, do të kemi përmirësim të kushteve sociale. Sindikatët duhet të informohen për partnerët që vinë në Shqipëri, për punëdhënësit të huaj, për kompanitë të huaja. Jo të vinë këtu kompanitë të huaja, më kuptova, edhe nuk zbatojnë ligjet e shtetit shqiptar. Dhe asnjë kush nuk merret me këtë problem. Dhe kur ne protestojmë, nuk lejohet krimi i sindikatave, që është krejtësisht i papranueshëm, sepse e ka në ligjin shqiptar, që kur ti vjen për të marrë, për të qenë prezent në prodhimin shqiptar, apo për të ndërtuar biznesin tënd, je i detyruar të respektosh lirinë sindikale dhe organizimin sindikal. Që këtu fillon në goditjen ndaj demokracisë dhe lirive sindikale. Te ka shumë qartë ekzekutivi shqiptar. I ditë e shembit, i të mbyllën punëtorët në magazinë që kur shkojnë kontrollet, bilen kuptove të mos ti deri nga deri prapë, ti deri nga deri prapë, dakor? Unë kam pasur. Kush është dënuar nga punëdhënësi, nuk më tregosh ti mua? Gjasë. Edhe pa shumë fabrika dhe uzina që janë me qepen, dhe me qepen, edhe shpa strategi e ndiqet. Në media, i bërë goditja sindikatave për korupcion.
Qeveria do shikoj vetë në vetë dhe politika. Edhe partit politike që përfaqësohen në parlament. Për çështën e korrupsionit. Me gjithmend sindikatat kanë kampët që janë rëzëtanë. Sepse janë tyre i takojnë punojës e shqiptarë. Po kampët kanë një kontratë. Mm-hmm. A e që i ka marrë me qera, ka derdo djerës e investimeve. Dhe duhet respektuar. E ka bërë punën më mirë se sa shteti shqiptarë. Jam prish objekt në vitin 1987. Sa objekte ketit shteti shqiptar, qeveri shqiptar, të cilët nuk i ka rikonstruktuar dhe s'ka investuar? Shikoj kampët dhe s'ka në bërë. Si ka e mundësit i ta akuzosh sindikatën për korrupsion? A e diti që si vjetë kënë për kampët e bashkimit, sindikatët për mbarë Shqipëris kanë punuar, kanë pushuar 376 punojës pa asë një lek, familjarisht. Në këtë kampë. Nga jemi të themi, sepse... Ja të organizojnë një komision në qeveria, me gjithë sa është mund është i me ligjin. Për ta marron për sipër. Dhe kush do gazetë që është në Shqipëri? Edhe të zgjedhë kampin ku do që do a i që i ka pronësi bashkimi sindikatës për anëvarë Shqipëris dhe të shikoj se sa punojës kanë përshuar atë. Dakord? Dhe cila sindikatë në Shqipëri ka kampet dhe ka dërguar punëtor për vërst të bashkimi sindikatë 376 vete kanë përshuar. Punëtori funit ka arë sot në 9 mëngjes, ish minator. Si kemi dhënë fletë në pushimi. Shkoj pushatje familjarisht, nuk paguan asë për fjetjen, nuk paguan asë për ushimin. Zotëri. Nuk ka rëndësi, a është marrëdhënie pune, po ka qenë minatorin e në tokës, e meriton për çku për të pushuar atje. Nuk është pak 376 vet, 376 vet, dhe ti paguaj nga qeraja bashkimi sindikatë për mbarë Shqipërisë. Mos të kanë gjenë një merak, se më vure dhe... Jo, nuk në gjenë asë një merak, po ato gazetat që shkruen... Po, mos të gazetat janë paguara, po da... Dekord, gazetat e ku kanë, po më bëthiri nga studia televizion në Shqago. Ku shdo nga gazetat shqiptare, bëthiri e këtu. E dhe gjenë ata, po se dhe gjenë? E dëgjojnë, dëgjojnë, se është... Për dëgjojnë, dëgjojnë në gjitha dhe... Të vi në bashkim në sindikat për mba dhe të djopri unë për para. Dhe të zgjedhin ata kampin që kam prodhësi besë bëshoja. Dhe të shikojnë se sa punëtorë pushojnë në vit. Dhe për çfarë përdoren të ardhurat që merren nga kampet. Ata nuk e dinë që janë financuar dhe 30 milion lek. Dhe në shifrën 30 milion lek. Dhe në shifrën 20 milion lek për organizimin e protestave. Pse si bëhen protestat? Ka e mundësia i punëtori që dhe të vinë nga thëtësit e badë dhe martaneshit të paguj 16.000 lek ato bolë që të shkoj e të vi? E ta marri bukën shamin këtu nga mbrapa? Sigurisht që sindikata ka përgjësi për balë të dhe njëzëve. Qdo organizim sindikal, miting, protest që bëhet, është dhe eksperiencë botërore. Pa tjetër që do t'i... Nuk e vëmë dyshim që sindikata përgjët... Do t'i vesh në vizje strukturat për të bërë të mundës që dhe njëzëve në Tiran, apo ku do në cini qytet. Vetëm në vitin 2000, ku kemi realizuar peticionin e dytë për miratorët në kuptove, 6.000 qytetarët dhe fshatarët e Batës kanë qenë protest. Dhe ne për 10 ditë rjesht, kemi dërguar mashinat me thasë të milët dhe atje me vajt dhe me makaronat për qytetarët, për fshatarët e Batër mërdaneshën. Sepse kishin njerëzit në grevë atje. Qeveria shqiptare është në vend të ujë në zjarrë për të ndihmuar ato. Dhe sa ne e bëmë të mundur, me i lirmetën kryeministër ka qenë bile, që realizoj pensionin e dytë për miratorë shqiptarë. Pse nuk e shku media këtë? Të vish dhe gazetarë dhe të majë realizimet që nga viti 1991 e derin ditë në sotme, ato që ka bërë sindikata minatorë për Shqipërisë dhe bashkimi sindikatë për mbarë shqiptare. Dhe të barazoj me forësën politike kërësore nësi ka realizuar ato që ka bërë BSBSH apo sindikata minatorëve. Dhe unë i pari dhe të pranojmë këtëve dërheqen nga si presidenti bashkimi sindikatë për mbarë shqiptarisë dhe sindikatë minatorëve në qëtë që thëmë këto dhe nuk janë vërtetë. Kur zdo në të vi, pa e kam atje këtë qeshtja e qëllimshme që bëhet nga në politikët shqiptare në përmjet strukturave të sajtë organizuara, në përmjet medjave për sëllmuar nuk me përsi për sindikatët të tjera. Për sëllmuar bashkimin sindikatë për mbarë Shqipëris dhe sindikatët miratorve në përmjet gjoja të vjedhjeve dhe të korupcionit dhe abuzimive që bëhet në kampët e BSBSH-së. Deklarojnë nga kjo studia që BSBSH-ja nuk i jep llogari as përgoris, as etosis, as qeveri shqiptare në lidhje me menaxhimin e kampëve. Ata janë pronë të tyre.
Dhe vetëm Kongresi dhe strukturat vendimarrëse të BSBSH-s kanë drejtën e qëndrimit dhe të masave që duhet të marrë penalizimit të nëse ka çështje të abuzimit. Të gjitha këto janë shantazhe. Por të jenë sigur që ne nuk tremë nga ato gjëra. Siç nuk jemi tremë deri tani. Pse tremë? Tremë deri në hapun 24 orë. Asgjë nuk ndodh pa vendimin e strukturave të bashkimit, sindikatëve të pambarë Shqipërisë dhe sindikatës miratorë të Shqipërisë. Shikojë kampin e datit. Kush e lën ashtu në atë gjendje? E lën qeveria shqiptare, ekzekutivi shqiptar. Dhe çka të kontrolloi kjo arshiva e Ministrisë së Drejtësisë? Në nga hipoteka. Sa herë kemi kërkuar ndërhyrjen, se të shkojë drejta në vend. Po e lejnë ashtu, mënyrë që të degradohet, të humbi vëmendja, që politikanë të interesuar, të saj që merat kam, ka pushtuar malë në dagit. Këta janë deklarimit, kështu duhet bëhet deklarimi, pra atë njëri cilit nuk i dika zgjë. Nuk mund të akuzën e të kur bashkën në sindikatët për mbarë Shqipërisë. Kusht do gazet? Edhe unë po të themë sinqerisht që ju abaj turpi. Sepse edhe në gazete kanë dalë nga tëve, të arrestohet Gzim Kalaja, po të arrestohet kjo, të arrestohet kjo. Pse gazete më arrestohet mua. Kush ka për bashkimin e sindikatët për mbarë Shqipërisë dhe për sindikatët e minatorëve Shqipërisë, është krecësisht i lirë, mbi bazë në ligjit e të vullnetit, të drejtohet organit akuzës. Paraqisë dokumentacionin, dhe nëse ka gjë për të qëndruar, të qëndruar organi akuzës. Jo llafet poshtë për pjetë. Këta janë ato. Jo, shumë i qithë, jam shumë i sigur dhe shumë i bindur në këtë që ju deklarova. Edhe unë atë bindje kam, sepse të njoft nga afër, njoft nga afër, e kam ndikuar sindikatat. Dhe unë nuk bashkohem me ata gazetarë të cilët godasin post-Brexit në mënyrë të shëmtuar dhe të qëllimshme. Ja njës me interesat voçme. Pse nuk e dim nëse si janë gazetarët në për televizion edhe në për gazetat, a ju paguan siguracionet apo se paguan, a kanë kontratë kolektive apo s'kanë kontratë kolektive. Pse nuk e ngrejt qeveria shqiptare? Pse nuk ndenë mbrojtet gazetarve, të cilët janë pa mbrojtet? Pse nuk e, sepse ka interes ke media? Për t'i përdora ata kundër organizatave të cilët nuk shkojnë si pas vijës dhe politikës, të politikës shqiptare nuk e përështoj, asë matën asë djatë. Unë nuk kam shtoj. Nuk kështoj, do t'jene këte, përse përshoj gjindët për para venimendit më të vëndësishëm, bëdror, që duhet të ketë në ndenë në saj dhe qeveria shqiptare. Organizohet Kongresi Sindikatës Botërore në Danimark, nga data 2 deri në 7 dhjetor, ku BSBSH-ja ka rolin kryesor në votën të cilët dhe të votojë në përqeshtën e sekretarit përgjithshëm dhe për reorganizimin e sindikatave balkanike në tërë Balkanin në tërsi. Kjo është një ogur, është një sukses i jashtëzakonshëm për libidin sindikalistë shqiptar, sigurisht për ato që e vlerëson. Por të siguroj edhe një herë që do të dojë qeveria, s'do të dojë qeveria. Minatorë shqiptar, statusin e tyre do ta marrin. Falënderoj që jeni këtu. Falënderoj. Të nderuar televizikus, nuk kam koment, isha këtu me Gzim Kalan, i diskutuam ato plagë që u dhënë në të mend minatorëve shqiptar por dhe sindikatave shqiptare. Dhe dërguam një lajm në veshin e qeverisë. Faleminderit për mendje.